Përshëndetje miq të Premium Channel dhe mirë se vini përsëri në ofertën e ditës, në hapësirën ideale për të zgjedhur vendin e duhur për pushimet tuaja. Do të shkojmë së bashku sot drejt Kemerit, që mund ta cilësojmë edhe si perlën e Rivierës Turke, jo vetëm për ajrin e pastër që e karakterizon, por edhe për ujërat kristal. Patjetër në Kemer do të njihemi sot me një hotel fantastik, një hotel i këndshëm i cili është ideal për ju dhe familjen tuaj, që në fakt do ta gjeni edhe me një çmim me të vërtet ekonomik. Kemer Dream do të jetë ëndra e kësaj vere për gjithë ju që keni vendosur që të kaloni pak kohë me familjen tuaj, e patjetër që të merrni argëtimin e nevojshëm pas një viti të lodhshëm. Vast Tour Operator ka menduar edhe sot që t'ju sjell një ofertë fantastike për të kaluar pushimet tuaja në Kemer Dream. Nga çmimi fillestar i cili ishte 525 euro, tashmë 7 ditë të mrekullueshme pushimesh do t'i përfitoni për vetëm 399 euro. Mendoni se me njëherë sa po të futeni në këtë hotel nuk do t'ju duhet të mendoni për asgjë tjetër për shkak të paketës All Inclusive. Mos harroni se mund të niseni më 31 korrik ose me një gusht me një fluturim charter drejt aeroportit të Antaljas, ku patjetër do të shoqëroheni edhe nga guidat shqiptare deri në ambientet e brendshme të hotelit. Për të njohur më tepër me atë çka ju pret në Kemer Dream, ju ftoj të ndjekim së bashku insertin e do të rikthehemi përsëri në studio. Zona e Kemerit në Antalja konsiderohet tashmë si ajka e pushimeve në Rivierën Turke. Të gjitha rezortet në këtë pjesë të Antaljas janë një tërheqje më vete. Vetëm 3 kilometra larg qendrës së Kemerit gjendet Kemer Dream Hotel, në të cilin pushuesit do të gjejnë plazhin e vendosur vetëm 5 minuta në këmb nga rezorti. Hoteli ofron akomodim luksoz me dhoma të rehatshme dhe të boltshme për mysafirët e ti, të gjitha të pajisura me komoditetin perfekt dhe të arreduara me një stil antik. Pushuesit në këtë hotel mund të shijojnë një gamë të gjerë të shërbimeve, duke përfshirë ambientin e palestrës, pishinën e hapur dhe qendrën spa që ju trajton me sauna tradicionale turke. Hoteli Kemer Dream është zgjidhja ideale për ata që kërkojnë një pushim luksoz në Kemer. Resorti ofron një shumë llojshmëri shijesh në restorantet e tij, sidomos në restorantin kryesor, ku mbizotron kuzhina tradicionale turke. Sa i përket pijeve, baret janë të ndara. Zakhodi dhe Genazvale ofrojnë çaj dhe kafe turke, ndërsa Lokanda, Prima Donna dhe Testa Rosa Cafe ju shërbejnë pushuesve në çdo moment një shumë llojshmëri pijesh e kokteilesh shumë ngjyrshe. Përveç argëtimit në hotel, çdo vizitor ka mundësi të shohë nga afër dhe shumë tërheqje turistike që gjenden afër këtij rezorti, si Moonlight Park and Beach, e cila është vetëm 1.5 km larg. Gjithashtu, porti i jahteve luksoze ndodhet afër hotelit. E nëse shkëputeni pak nga rezorti, lista e këtyre atraksioneve është e gjatë, duke nisur me Nomad Theme Park, Dino Park, Faselis Museum, teleferikun për në malin Tatali dhe Goinu Canyon, të cilat arrihen shumë lehtë dhe shpejt nga hoteli. Jemi rikthyer përsëri në studion e ofertës së ditës pasi jemi njohur më tepër me Kemer Dream Hotel e jam e sigurt se këto do të jenë pushimet e ëndrave në Bregdetin Turk.
Sapo të afroni në hallin e resortit do të mikpriteni nga stafi shërbimit, që patjetër do t'ju sugjeroj edhe dhomën tuaj. Një dhomë me kategorive të ndryshme, por që përmban të gjitha facilitetet e nevojshme, e patjetër pamje fantastike të detit apo të kopshteve të resortit. Çdo mëngjes do të gjeni një shezlon në plazhin e resortit apo në pishinat aty pranë, e në fakt ditët tuaja të nxehta do t'i shoqëroni edhe me pijen karakteristike turke, që quhet pikërisht ajran. Nëse dëshironi që mbrëmjet tuaja të jenë pashtu argëtuese, stafi I resortit ka menduar për çdo gjë, duke sjellë pranë jush mbrëmje me muzikë live dhe patjetër me kërcime me element nga e gjithë bota. Nëse dëshironi që gjatë qëndrimit tuaj në Kemer Dream të bëni edhe diçka ndryshe, unë do t'ju sugjeroja Kemer Marina, një port I mrekullueshëm me jahte nga e gjithë bota, të cila do t'i sodisni teksa konsumoni një vakt në restorantet aty pranë. Është momenti për t'ju rikujtuar ofertën e ditës, e cila vjen ekskluzivisht nga Vastur Operator për gjithë shikuesit e privilegjuar të Premium Channel. Nga çmimi fillestar I cili ishte 525 euro, tashmë 7 ditë në këtë hotel do të mund t'i përfitoni për vetëm 399 euro. Një çmim me të vërtet ekonomik dhe mos harroni se në këtë paket all inclusive janë të gjitha të përfshira e nuk do t'ju duhet të mendoni për asgjë tjetër përveç të kaloni pushimet të ëndrave tuaja. Do të mund të niseni më datë 31 korrik ose me një gusht me një fluturim charter nga aeroporti I Tiranës drejt aeroportit të Antalias ku patjetër do të priteni edhe nga guidat shqiptare. Për të marrë më tepër informacion apo për të rezervuar mund të kontaktoni në 069 70 13 131 ose në agjensin tuaj të preferuar VAS Member. Duke ju falenderuar për vëmendjen tuaj, ne do të shihemi përsëri së bashku në ofertën e radhës.